Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim publikon sot vlerësimin kombëtar mbi ekstremizmin e dhunshëm në Shqipëri, mbështetur në një pyetësor i cili u drejtua rastësisht në terren 1600 të anketuarve në 61 bashki të vendit. Nga studimi doli se mbi 30% të anketuarve janë të shqetësuar për ekstremizmin fetar në Shqipëri, ndërsa vetëm një pakicë e tyre pohuan se në zonën ku ata jetojnë ka individë ose grupe që nxitin ekstremizmin fetar me sjellje intolerante apo islamofobe. Afro 37% të anketuarve besojnë se komuniteti tyre fetar është i përfaqësuar sa duhet në politikë dhe institucione shtetërore. Një gjetje shqetësuese për autorët e studimit lidhet me shifrat se mbi 30% të anketuarve mendojnë që pasurimi i shpejtë nuk është gabim, ndërsa afro 28% të tjerë pohuan se edhe justifikojnë çdo lloj veprimtarie ekonomike, qoftë edhe të paligjshme. Vetë gjyqësia zë një vend me rëndësi në pohimet e qytetarve, mbi 40% e tyre thanë se njerëzit kanë të drejtë të bëjnë vetë gjyqësi kur u mohon liri dhe të drejtat nga institucionet shtetërore. Madje mbi 26% besoj se sistemi politik në Shqipëri është i padrejtë dhe duhet ndryshuar madje edhe me dhunë, po që nevoja. Studimi tregon se të anketuarit janë më shumë të shqetësuar për ekstremizmin politik mbi 43% dhe më pak për ekstremizmin fetar 30% dhe akoma më pak atë etno-nacionalist. Mbi 29% të anketuarve pohuan se në zonën ku ata banojnë ka politikanë që shprehimisht bëjnë thirrje për dhunë ndaj kundërshtarëve politik. Sipas studimit, mbi 76% të anketuarve besojnë se aktorët qeverisës në Shqipëri keq përdorin institucione dhe burime shtetërore për interesa të ngushta politike. Në studim thuhet se 3 në 4 shqiptarë besojnë që antarët e elitës politike kanë lidhje me kriminalë dhe i shërbejnë interesave të njëri tjetrit. Pritshmëria e lartë dhe besimi tek drejtësia shfaqen sërish edhe në këtë studim. Mbi 40% të anketuarve besojnë se pa ndëshkueshmërisë së njerëzve me pozita të larta, gjithnjë më shumë po i vjen fundi. Megjithatë, mbi 68% të anketuarve pohojnë se në zonën ku ata banojnë, votimi për partinë në pushtet është i domosdoshëm për të mbajtur një vend pune në administratën publike. Ky studim është vlerësimi i katërt kombëtar i ekstremizmit të dhunshëm kryer nga Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim gjatë dekadës fundit. Autorët besojnë se studimi ka zbuluar dhe trajton çështje kyçe dhe sfida të reja të identifikuara në kohët e tashme, ku mund të bazohen përpjekjet mbi shmangen e këtyre rreziqeve, duke rritur sigurinë dhe qëndrueshmërinë e bashkive qytetare. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.